Përshëndetje të nderuar shikues të televizionit publik. Pritet që nesër deputetët të mblidhen për të 18 herë në përpjekje për konstituimin e kuvendit. Deri më tash asnjëra nga përpjekjet nuk ka rezultuar e suksesshme. Edhe tentimi për ndryshim të mënyrës së votimit nga e hapur në të mbyllur vazhdon të bojkotohet nga deputetët e partive opozitare. Në seancën e djeshme, vetëvendosje propozoi që deputetët në vazhdimin e seancës konstituive të mblidhen një herë në javë, por partitë e tjera e kundërshtuan këtë duke e quajtur si shkelje të rregullorës dhe mungesë serioziteti e vullneti në procedimin e konstituimit të kuvendit. Presidentja Vjosa Osmani ka shprehur gatishmërinë që t'i takojë edhe ndaras liderët politik për konsultime në favor të gjetjes së një zgjidhjeje. Kosova dhe Serbia ende pa mjetet fillestare financiare nga plani rritjes së Bashkimit Evropian, Pako Evropiane që synon dyfishimin e ekonomisë së Ballkanit Perëndimor në 10 vjeçarin ardhshëm. Kosova, pa konstituimin e kuvendit dhe pa një qeveri funksionale, nuk mund të nisë as procedurat bazë të ratifikimit të marrëveshjeve me BE-n. Malizi është tashmë përfituesi i radhës i këstit të parë nga plani evropian i rritjes, duke lënë kështu vetëm Kosovën dhe Serbinë pa mjetet fillestare financiare nga paketa më ambicioze evropiane që synon dyfishimin e ekonomisë së Ballkanit Perëndimor në 10 vjeçarin e ardhshëm. Në të dy rastet, ndonse për arsye të ndryshme, vonesat janë më shumë politike se sa teknike. Serbia ka përmbushur të gjitha procedurat teknike për disbursimin e fondeve, por në Bruksel ekziston një hezitim i qartë për të kaluar në veprim. Dërgimi i mjeteve financiare, me njëherë pas vizitës së presidentit serb në Moskë, mund të krijonte perceptimin se disbursimi i fondeve po interpretohej si shpërblim, me që Brukseli kishte kërkuar qartë nga Aleksandar Vučić që të mos e vizitonte kryeqytetin rus. Kosova ndërkaq mbetet pengi një situate të zvarritur institucionale, pa një parlament të konstituar dhe pa një qeveri funksionale, nuk mund të nisin as procedurat bazë të ratifikimit të marrëveshjeve me Bashkimin Evropian, që është parakusht për disbursimin e fondeve. Skenari ideal për shumë kënd në Bruksel do ishte që mjetet financiare të dërgohen njëkohësisht edhe Prishtinës edhe Beogradit. Megjithatë, duke marrë parasysh rrethanat lidhur me themelimin e institucioneve në Kosovë pas zgjedhjeve të 9 shkurtit, ka pak gjasa që Komisioni Evropian të ketë vullnet të pres për mbushjen e kritereve në Prishtinë në mënyrë që mjetet të dërgohen njëkohësisht. Kjo sepse edhe nëse institucionet kosovare formohen së shpejti, sipas njosve të proceseve, do të duhen edhe 2 deri 3 muaj për të përmbyllur procedurat e brendshme para pranimit të këstit të parë nga Komisioni Evropian. Një 19 vjeçare ka humbur jetën, 2 persona të tjerë janë lënduar në një vet aksident trafiku në fshatin Pousk të Prizrenit. Policia konfirmoi se njëri nga personat e aksidentuar, 25 vjeçar, është lënduar rënd. Aksidenti ka ndodhur rreth orës 4 të mëngjesit. Policia dhe organet e tjera përkatëse po merren me hetimin e rastit. Në 26 vjetorin e rënjes është përkujtuar veprimtari dhe humanisti Gjevdet Leci. Në ceremoni mori pjesë dhe kryeministri në dorëheqje Albin Kurti në shenjë nderimi për kontributin e Lecit në shërbim të çështjes kombëtare dhe humanizmit. Në varrezat e fshatit Barilev janë bërë homazhe përkujtimore në nderim të 26 vjetorit të rënjes heroike të veprimtarit dhe humanistit Gjevdet Leci. Në këtë ceremoni mori pjesë edhe kryeministri në dorëheqje Albin Kurti në shenjë nderimi për kontributin e Lecit në shërbim të çështjes kombëtare dhe humanizmit. Gjevdet Leci gjatë viteve të 90-ta punoi ditë-natë për mbrojtjen e të drejtave shqiptarëve, për mbrojtjen e të drejtave të njerëzit, ishte edhe patriot edhe humanist dhe në të njëjtën kohë zgjeronte, thellonte, ngriste rezistencën e popullit ton, e cila fillimisht ishte paqësore, parmatosur e më pastaj edhe kryengritje armatosur çlirimtare e udhëhequr nga
UÇK-ja. Edhe qytetar, familjar, miq e bashkëveprimtar morën pjesë në këtë ngjarje përkujtimore për të nderuar kujtimin dhe veprën e tij. Gjevdeti jo vetëm se ka qenë veprimtar për të drejtat e njerëzit, por ka qenë edhe humanist, aktivist i kulturor, në kuadër po ashtu të institucioneve të Kosovës në Këshillin për financim të asaj kohe. Vdekja e ka gjetë në krye të detyrave, të cilat në vitin 99 është angazhuar për pas tjerash edhe në përcjelljen e gjendjes së të drejtave të njerëzit në zonat e luftës. Leci u vra me 17 maj 1999 gjatë luftës në Kosovë, duke u bërë simbol i sakrificës për lirinë dhe të drejtat e njeriut. Kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumir Abdigjiku, ka përkujtuar veprimtarin dhe politikanin Agim Kikaj në 8 vjetorin e ndarjes nga jeta. Përmes një deklarate publike, Abdigjiku e ka përshkruar Kikajn si një figurë të shquar të angazhimit politik dhe një ndër kontribuesit më të mëdhenj të LDK-s në kohë sfidash për vendin. Ai theksoi se Kikaj nuk e pa politikën si privilegj, por si një përgjegjësi të madhe ndaj qytetarëve dhe vendit. Ndrojmë temë të informacioneve. Ministrja në dorëheqje industrisë, ndërmarrësisë dhe tregtisë, Rozeta Hajdari, ka vlerësuar rolin e diasporës shqiptare si një nga shtyllat kryesore të zhvillimit të përgjithshëm të vendit. Pas pjesëmarrjes në konferencën ekonomike të rrjetit global të bizneseve shqiptare, Hajdari ka theksuar rëndësinë e kësaj platforme që bashkon qindra biznese nga diaspora dhe truhet shqiptare, duke ndërtuar ura bashkëpunimi për të mirën e përbashkët. Ajo ka nënvizuar se gjatë këtij mandati qeverisës është rritur mbështetja financiare për sektorin privat dhe janë ndërmarrë reforma të guximshme për të përmirësuar ambientin e të bërit biznes. Kryetari i Prishtinës Përparim Rama ka reaguar sërish ndaj menaxhmentit të ndërmarrjes publike pastrimi. Ai ka akuzuar ata për dështim sistematik në përmbushjen e misionit, si dhe për keshpërdorim të fondeve publike. Rama rikujtoi se janë investuar mbi 12 milion euro në këtë ndërmarrje për të hyra dhe subvencione, përfshirë 1.4 milion euro për blerjen e kamionëve të rinj dhe 3.800 kontenjerve të financuar plotësisht nga Komuna e Prishtinës. Sipas tij, pavarësisht kësaj mbështetje, menaxhmenti ka dështuar në mënyrë sistematike në përmbushjen e misionit të vet dhe ka prodhuar skandale të njëpasnjëshme për keshpërdorimin e paras publike. Të nderuar shikues, për të mos humbur asgjë nga lajmet më të fundit, na ndiqni dhe pëlqeni edhe në rrjetet sociale, aty ku informacioni vjen shpejt dhe sakt. Dhe mos harroni, jemi gjithmonë live në rtklive.com. Ju falenderoj për vëmendje, mirupafshim në edicionin qendror të lajmeve.